nuk di çfarë. Shiko, ai u fol keq, mbrëm u fol keq. Po mi. Është një vajzë re. Jo, u fol keq. S'ka dhe faj. Njëra apo tjetri, u fol keq në përgjithësi. E kuptoj. Me njëri tjetrin, e kuptoj, pra, e kuptoj. I tentova, u thash, u fola të dyve. Tani i thash dhe asaj, meritoni, tha, unë do ta ftoj për kafe, le ta sqarojnë, le ta zgjidhin. Ne kaq mund të bëjmë se tani. Përsa ko, Ilisa nuk flet fare me të, shumë e vështirë që të meritoni të ri në shoqëri me të, se mendoj unë është normale. E di, e kam qartë. E kam qartë. Edhe ato nuk e gjejnë dot gjë, nuk e kanë ta gjejnë, ndoshta kjo nuk do të qejë. Po e kam të qartë. E kam të qartë. Kështu që të vazhdojnë në hallin e tyre, të bëjnë si duan. Por që të thash, as më pak, as më shumë atë që ata bëjnë, do t'ua bëj. Baba. Atë që ata bëjnë. E bëri veprimin ajo me lulën që ma linde atje. Që e komenton të kuj, që jo po lulje të vdekur, i e ku di unë atë historinë. Ani, qa ishe problemi? Pse unë grita ajo me vrullë? Qa i kishtë ndodhur asaj atje që do thëriste bura dhe jo? Na tha Big Brother i zgjoni edhe zgjova. Vetëm për të zgjuar ishte. Normale, se është mësuar flekat me tora, jo, po s'ka më tani. Tani stazh u shtarak. Bam, bam. Ja, s'ka më gjumë tani. Tani duam Big Brother. Edhe unë si unë gritë, shumë e tronditur. Unë s'kam fjet natën. Natën që më zahle Dioni me arbrin dhe me orin. Po, po. S'fjet pa natën fare. Jo, jo, u shqetësova shumë. E mora shumë afër zemrës të gjitha ato që më thani edhe vendosa të reagoj. Dhe si do reagoj? Do reagoj ashtu siç reagojnë këta. Me mjau, me u, me bu, Na, ma ha, le, u. Bully guy? I can do the bully guy. Pa. Ta tregon Lali. Bullizma bën gjithë ditën. Po ta bëju, çketi. Njësh i bullizimit. Mos u mërzit. E duan kështu? Kështu do t'u japim atë që duan. Ska. Me do i luftojmë me armët e tyre. Po, po. Dhe do i ndjerim te pozicioni, po ska, do dalin ata te pozicioni moralistit. Po ta bëjnë atë po. Se ti je opinionisti. Bravo, le ta bëjnë atë. Të moralist, opinionist, le ta bëjnë, do të marrë ata, do marrë ata. Po le ti bëjnë. Po le ti bëjnë. Mo ajo m'pëlqen. Le ti bëjnë. Le ti bëjnë. M'pëlqen shumë. Le se trëmbet o bursa është vetëm. Ndryshe, shikoj kur të jetë me grup atëherë trëmbet, jo kur është vetëm. Se nuk mban kur është vetëm. As mban. Nuk mban jo. Qeni dhe instruktorja. Trëmbet, kur është vetëm trëmbet. Kush trëmbet? Kështu që kur të vi me grup. O zemrat e mia. Pastaj bëj një gu. Po s'ka lind akoma i burr nënë dhe ajo bi nënë të më trëmb mua. O zemrat e mia. Vetëm qafse nuk mban, nuk mban. O Juli. Nuk mundet. Hajde se ka buxheti se ti më hongër kjar. Nuk. Hajde ha. Në fund do të ha dhe ty, Juli. Hajde më ha tashi. Hajde më ha tashi. Në fund se e komandanti, sa e komandanti parë. Dëgjoj profesorin, o nxënëse, dëgjoj profesorin. Shau ka rregulla. Ti je vetë një nxënëse. Ti je vetë një nxënëse në historinë e njerëzimit. Që ke për profesor një qep. Ti je vetë një nxënëse që ke për profesor një qep. Ti je vetë një nxënëse që ke për profesor një qep. Hajde. Hajde. Jam akademike. E vetë një nëzënëse që ke profesor Qenin, ti. Hajde, nuk bashkë. Bravo. Mbit grupin, Dani. Sa të kanë gëllu? Një, dyja, sa ke? Kuq! Thjesht, ne